për më shumë se 100 nxënësit të cilët u zun duke kopjuar. Rezultatet e testit të maturës nuk do t'i marrin në afatin e qershorit. Ndërsa administruesit të cilët nuk e menaxhuan mirë klasën gjatë testimit, mund të dënohen me gjoh prej 300 deri në 5000 euro. Raportet e komisioneve që kemi janë 7 administratorë që janë larguar nga procesi për shkak të mos menaxhimit klasës. Njohësit e arsimit ja kanë lënë fajin institucioneve të kësaj fushe, të cilat sipas tyre nuk po arrin të menaxhojnë mbarvajtjen e testimit. Nga mos ndëshkimi i nxënësve e personave të tjerë që kontribuojnë në kopjem, po stimulohen të tjerët të vazhdojnë me keqpërdorime të këtij provimi. Është pa kuptim që për vite me radhë neve të mos kemi hiq fare nxënës dhe administrues të ndëshkuar dhe mungesa e kësaj praktike të llogaridhënies, atëherë patjetër që do të lejoj që këto shpërdorime të rrjedhin natyrshëm. Nga organizata e TEA, e cila ka monitoruar testin e maturës, kanë thënë se në grupe të cilat janë hapur në rrjetet sociale me qëllim të kupimit, kanë qenë të përfshirë edhe profesor e student. Ka nxënës të cilat janë të gatshëm të ofrojnë pagesë për të rriturit që t'i marrin shërbimet, po i quaj shërbime kushtimisht, dhe me thonë që t'a marrin këtë ndihmën që para se gjithash është pikrisht në dëm të nxënësve. Deri më tani në bazë të nenit 29 të ligjit për provimin e maturës, janë dënuar vetëm 16 administrues.